Kosovës. Sonte në edicionin special do të kemi shumë materiale të do të cilin të kju. Pjesën dërmuse ja kushtojmë situatës me arsim. Pas vendimit të qeverisë dhe pas aprovimit të planit që mësimit të filloj me një shtator. Për këtë tim, do të flasim sonte me drejtuesit e zbashkut të cilët hezitojnë që mësimit të filloj me një shtator dhe me drejtorët e arsimit të disa komunave në Kosovë. Derisa në një pjesë tjetër të edicionit, do të intervistojmë Fatmer Gjekën, drejtues i koalicionit bashkë për një za në Malin e Zi, i cili pra kandidon dhe i prind listës për zgjedhjet që do të mbahen ditën e djelë në Republikën e Malit e Zi. Krahas tyre do të kemi edhe plot materiale tjera, tre prej të cilave i veçoj tani. Mediumi publik i Kosovës ka bërë të ditur se një kompani bollgare që është e lidhur me Rusinë është duke synuar blerjen e kompanisë telefonike IPKO. Sipas burimeve të RTK-s, bollgari Spas Rosev, që ka bashkëpronar shqiptare bollgare Elvin Guri, ka lidhje mafioze. Devizave vendosja ka refuzuar ftesën e kryeministit Abdullah Hoti për të dërguar një përfaqësues në delegacionin e Kosovës për takimet me Serbinë në Bruksel dhe Washington. PDK nuk ka kthyer ende përgjigje. Në një operacion të koduar Mali e të zhvilluar diku në rajonin e Pejës, policia ka gjetur dhe shkatëruar 206 bim kanabisi, ndërsa në disa shtëpi ka gjetur edhe disa armë. 4 persona përfunduan në pranga. Krahas tyre kemi edhe sportin special. Të rejat nga të regon kolega jonë Maki Bajrami. Maki, përshëndetje. Përshëndetje, Shkodran, nën kampionet e Kosovës në futbol, Gjilani po synojnë tam poshtin ekipin Qipriot Apoel Nikozia nesër mbroma. E tifozët kosovar të Barcelonës janë shprehur të indinjuar me vendimin e Lionel Messit për ta braktisur Barcelonën. Sonte do t'ju informojmë edhe me rezultatin e ndeshjeve të play-offit në NBA dhe sporteve të tjera. Krejt këto, por edhe materialet të tjera, ju presin në sporti special. Qëndroni me ne. Lucky Hours në Komodita Home. Më 28 gusht zbritje madhe në top produkte nga ora 18 deri në mesnat. Nxito dhe përfito sepse atë që e ndjek, fati e udhëheq. Komodita Home. Dy muaj më përpara, policia e Kosovës ishte njoftuar për një plantacion të kanabisit diku në malet e Pejës. Por ata nuk ishin ndërhyrë më njëherë. Kishin pritur që nga ajo kohë që bimet të rriten duke i përcjellur të dyshuarit teksa shkonin për të kultivuar. Megjithatë, gjithçka përfundoi të mërkurën kur policia shkoi atje dhe e bëri shkuljen e bimëve. Gjërat ushqimore nuk ishin të vetmet që po qëndronin në këtë frigorifer. Armë të fshehura u gjetën edhe në pjesë tjera të një objekti diku në Pej, të cilin policia e bastisi. Pas hyrjes në operacionin e koduar Mali, organet e rendit hasën edhe në plantacione të mbjella me kanabis, duke vërtetuar dyshimet që policia po i hetonte tashe 2 muaj. E këtu nuk bëhet fjalë për pak bim të tilla. Gjatë realizimit të operacionit policor janë gjetur dhe konfiskuar 216 bim të llojit kanabis sativa të madhësisë nga 2.50 deri 3 metra, të cilat pas marrjes së mostrave janë shkulur dhe djegur në vend ngjarje nga forcat të rëndit. Në lidhje me rastin janë arrestuar 4 persona. Atyre ju konfiskuan edhe gjësande të ndryshme. Një telefon Samsung, një telefon Nokia, një revolve TT me 7 fishek, një USB, dy tabela të veturës të ndryshme, një revolve e llojit Zoraki dhe 5 fishek, një pushkë 20-she me 5 fishek, një telefon i vogël Nokia ngjyrë e zezë. Me urdhër të prokurorit të dyshuarve, ju është shqiptuar masa ndalimit policor prej 48 orësh. E në policinë e Prishtinës është dorëzuar i dyshuari kryesor për vrasjen e së shtunës mbrëmba në fshatin Nekoc të Drenasit. Lotrim Syla, para se të shkonte në stacionin policor, e shkroi në letër në të cilën shprehu pendim. Stacionit policor për hetime rajonale në Prishtinë i erdhi një i kërkuar. Lotrim Syla, djali i Shaban Syles, pjesëtarit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, u dorëzua këtë mërkur, pasi është i dyshuari kryesor për vrasjen e bashkëluftëtarit të këtij të fundit, Çamil Demirit. Por për vrasjen që ndodhi mbrëmjen e 22 gushtit në Nekoc të Drenasit, ky u pendua.
Kështu bëri me dije në një letër të shkruar me dorë e që ja dërzoi klanit, e ku pohon se nuk ka dashur të jetë vrasës e aq më pak i bashkëluftëtarit të babait të tij. E avokati e tij Adelina Hoxha thot se veç ti janë dërzuar edhe dy të dëshuar të tjerë të rastit. Dhe utrimi përveç që ka kërku falje për rastin që e ka ndodhur, ai nuk është në gjendje me tregu se si ka ardhë qaq deri te ajo, se është ende i shokuar me rastin që ka ndodhur. Kështu që tu e pa gjendjen e tij emocionale dhe shpirtërore, unë i kam rekomanduar që zyrtarisht ai më umbrojt në heshtje. Sipas saj, tashti ai do të jetë në paraburgim. Do të shkojnë në paraburgim. Nesër ose mas nesër do të riparaqitet gjykatës. E nga policia në Prishtinë, zëdhënësja Flora Ahmeti ka bërë me dije se në ora 14 është dërzuar i dëshuari kryesor për vrasjen në NKC. Derisa hetuesit policor në koordinim me prokurorinë përkatëse janë duke ndërmarrë veprimet e nevojshme procedurale. Një kompani bulgare që ka lidhje të forta në Rusi ka mësyr blerjen e kompanisë telefonike IPKO. Kjo është bërë ditur sonte nga mediumi publik i Kosovës. Sipas burimeve të RTK-s, pronari kryesor ka lidhje mafioze me disa grupe në Rusi. Jo vetëm nga Telekomi i Serbisë. Blerje së EPKO-s raportohet se ja kanë mësy edhe kompanit që në mënyrë direkte apo indirekte janë të lidhura me Rusinë. Si pas mediumit publik të Kosovës, RTK, së fundmi në këtë listë të shfutur edhe një investitori shumë përfolur bulgar me lidhje të shumë fishta ruse dhe me dyshime për përfshirja në afera kriminale. Si që bëjnë të ditur aburimet të lidhura me zhvillimet, Albania Telekom Invest AD në fillim të vitit të kaluar ishte bërë kompania që bleu Telekomin e Shqipërisë. Kjo kompani rezultoi e suksesshme që ta marrë kontrollin e Telekomit të Shqipërisë, por vetëm atëherë kur blerja i kishte dështuar Telekomit të Serbisë. Pra në vitin 2018 me vendimin e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama me arsyetimin se bizneset serbe janë të mirë së ardhura, por se në këtë sektor strategjik kjo nuk është preferencë. Duket se bashkëpronarët e saj, Bulgari Spas Rousev dhe shtetasi shqiptare bulgar Ervin Guri, tash duan ta shtrin ndikimin e tyre në tregun strategjik të telekomunikacionit edhe në Kosovë. Mediat në Shqipëri kanë raportuar në janar të vitit të kaluar se Rousev zotron 51%, kurse Guri 49% të aksioneve të kompanisë e cila u krijua me 21 nëntor 2018. Nga Telekomi i Serbisë kanë konfirmuar për media se kanë bërë ofertë jo obliguese për blerjen e operatorit kosovar në kuadër të planeve të tyre të zgjerimit në rajon, por nuk kanë dhënë më shumë detaje. Ndërkaq që edhe në Kosovë, përfaqësues institucionesh dhe politikanë të shumë kanë shprehur kundërshti dhe pamundësi që EPKO-ja të shitet një ndërmarrje që kontrollohet 58.11% të aksioneve nga shteti serb, siç është rasti me Telekomin e Serbisë. Kështu thuhet se bulgari Rousev nëpërmjet ortakut të tij me priardhje shqiptare Guri kanë parë mundësinë e përsëritjes së skenarit të njëjtë që EPKO të bie në duart e tyre pas dështimit të blerjes nga shteti serb. Por kush janë Rousev dhe Guri sipas shumë shkrimeve në mediat dhe organizatat prestigjioze ndërkombëtare dhe rajonale? Dokumentet e rrjedhura nga WikiLeaks e portretizojnë Spas Rousevin si njërin nga bulgarët që arriti pasuri maramense pas rënjes së komunizmit në Bulgari në lidhje me mafinë tjeshme dhe pushtetin e Kremlinit. I quajtur shpesh si oligarku djathtis dhe kardinali përhitur, ai vihet në lidhje me figurat e njohura me krimin e organizuar në Bulgari si Ivan Todorov, Vasil Boshavko dhe Peter Petrov. Rousev në vitin 2016 ishte bërë pronari operatorit bulgar të telekomunikacionit nën konsorciumin kryesor të telefonisë mobile Vivacom nga VTB Capital. Por dhe Financial Times në Londër, duke raportuar për ndëlidhjen e Spasevit me njerëz të afërt me Putinin, shkruan se ai me Vivacom ka partner bankën e themeluar nga qeveria ruse VTB. Aty shtohet edhe një biznesmen rus, Dimitri Kosarev, që ka nisur proces gjyqësor kundër Rousevit, duke pretenduar se nuk po i njihen aksionet e tij në Telekomin Bulgar. Organizata jo qeveritare ndërkombëtare The Organization Crime and Corruption Reporting Project, qysh në vitin 2015 kishte raportuar se Vivacom është blerë nga një grup i lidhur me një oligark të oborit të Vladimir Putin. Ata duke u bazuar në raportet hulumtuese shkruanin se Rousev kishte partner rus Konstantin Malofev, njëri ndër njerëzit më të afërt të Putinit, por se pasi që kjo u bë publike në media, Sofia kishte pamundësuar pjesëmarrjen e tij.
Ndërkaq, një analizë e raportin projekt e publikuar edhe në OCCRP tregon se edhe me anë të kompanisë Vivacom, Moska dëshiron të ketë nën kontroll pjesën më të madhe të infrastrukturës në rajon. Për blerjen e EPKO-s nga Autoriteti Regulativ i Komunikimit Elektroteknik dhe Postar të Kosovës, më herët është deklaruar se pa pëlqimin e tyre nuk mund të bëhet asnjë shitje e operatorit kosovar dhe as blerje e të drejtës dhe detyrimeve. Këtu ekzistojnë dyshimet se Spasev ka parë benefitin e përfshirjes së partnerit të njëjtë që e ka në Shqipëri, Ervin Gurin, i cili që nga vitin 1992 jeton në Bullgari, i martuar me të bije në një ish funksionari të lartë bullgar. Guri edhe më herët kishte tentuar të hyjë në tregun e Kosovës, kur kishte dashur të blente një bankë komerciale, por mësohet se transaksionet ishin ndaluar si të dyshimta nga Banka Qendrore e Kosovës. Deputeti i Lëvizjes vendosje Liborn Aliu ka vlerësuar se marrëveshja dhe markacionet në Malinezi është para përgatitje për ndarje të Kosovës. Ai në përvetorin e 5 në nënshkrimit të kësaj marrëveshje, theksoi se ratifikimi i saj pastaj e sjell pyetjen logjike për atë që ndodhi në Vjen me 26 gusht 2018, në konferencën ku moderatori i u drejtua asaj kohe presidenti Thaçi se ai e i gatshëm të japësh territor për marrëveshje dhe Thaçi tha po sipas Aliut. Për Aliun, gënjeshtër tjetër është që përcolli këta marrëveshje të dëmshme ishte edhe premtimi për liberalizim të vizave. Në vetëvendosje janë të bindur se njëjtë si në shekujt e kaluar, edhe më tej vazhdojnë përpjekjet për rrudhje dhe coptim të territorit të banuar me shumicë shqiptare dhe kjo marrëveshje ishte inkurajim për vendet tjera dhe Serbinë. Një ditë para përvetorit të kësaj marrëveshje, presidenti malazez Milo Djukanovic ka vizituar qendrën malore në shtedime të Hajles. Ai theksoi se kjo zonë është simbol i zhvillimit të ardhshëm ekonomik të Rozhajës. Djukanovic, siç u njoftuar nga zyra e tij, tha se perspektiva e shtedimes është e dukshme dhe se ai pa vepra intensive që do të çojnë në përfundimin e këtij projekti në të ardhmen e afërt dhe në krijimin e një numri të konsiderueshëm të vendeve të punës. Sipas Djukanovicit, Rozhaja gjithmonë është njohur si një qendër e rëndësishme industriale dhe tregtare në Malë të Zi. Ai tha se për momentin shteti përmes administratës së punës publike ka nënshkruar rreth 22 milion euro në kontrata për zbatimin e projekteve vetëm në këtë komunë. E për ta ndihmuar Djukanovicin e zgjedhjet e së dielës që do të mbahen pranë marrjes në zi, presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama u bën thirrje shqiptare që të dalin e të votojnë. Ndërkaq Mark Gjurin nga Bashkësia e New Yorkut apeloi që të votohen kandidatet shqiptare. Pandemia nuk do t'i ndaloj qytetarët e Malit të Zi të dalin në vend votime këtë diele. Kësaj radhe kam për t'i mbajtur zgjedhjet parlamentare. E në këtë garë, partitë shqiptare që ishin para bashkimit historik do t'garojnë në dy lista. Megjithatë, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka një porosi e lutje për ta në mënyrë që të dalin sa më fetimtar nga këto zgjedhje. Shqiptarët në Malë të Zi duhet të marrin pjesë masivisht në zgjedhjet e së dielës. Ato përbëjnë një momentum të jetë rëndësishëm për vazhdimin e forcimit të orientimit euroatlantik të shtetit tonë mik. Por kjo nuk është kërkesa vetme për ta nga liderët e rajonit. Edhe një kosovar si Thaçi, por që shërben në qeverinë e shtetit shqiptar, bëri një thirrje të ngjashme. Gent Sakaj, ministër i punëve të jashtme në Shqipëri, bëri me dije që vota e çdo shqiptari ndikon në forcimin e faktorit shqiptar në Malë të Zi. Mirëdita miq. Ndërkohë, e prori i këtij të fundit, kryeministri Edi Rama pati një adresim më të veçantë dhe me ngjyra falënderimi për presidentin malazez Milo Djukanovic. Mirënjohjet për të i shprehur me anë të një video mesazhit në rrjetin social dhe atë në tri gjuhë. Përveç në Shqip dhe Anglisht, nuk e pati problem të flasë pak fjalë në gjuhën e shtetit malazez. Aty madje falendroi Djukanovicin që ekziston. Odlučno za crnu goru, or hvala sto postojiš, dragi Milo. Win za crnu goru i za sve nas. Zodi qov gjithnjë me ju dhe bekoft marin e zi në gjdo hapë. E është dikush tjetër që nga Amerika nuk ka hezituar të vinë në Malë të Zi për të ftuar bashkëvendasit e tij për dhënë votën e tyre për kandidatët shqiptar, anëse për diçka u hatrua nga ta. Na kemë përnu farë që t'i bashkojmë me një listë, një ka rërë zua ja dëshira jonë, na dimë se bashkët keme kënë matë fort të okupë, për prepëll me dy lista rëllëzahet aja që është dëshira jonë.
Mark Gjonaj, që është antar i Këshillit të Bashkisë së New Yorkut, pret që në zgjedhjet e ardhshme shqiptarët të gjejnë në një listë të përbashkët. Më shumë për këto zgjedhje që do të mbahen në Malin e Zi dhe fushatën që është duke vazhduar atje, do të flasim tani drejt për drejt duke u lidhur me Fatmir Gjekën, drejtues i koalicionit Bashk 20. Përshëndetje zotë Gjeka. Përshëndetje edhe për juve. I nderuar, qysh po shkon fushata në Malin e Zi dhe cili është disponimi i shqiptarëve për këto zgjedhje? Që të ashtë ne jemi një lidhje direkte, këto gjindëm afër Kollashinit, kemi qenë në një, do të thotë, një vizit dhe të ashtë i fushat para zgjedhore në Plav, në Gusi, dhe për këtë lidhje direkte jemi ndarë këto, faktikisht pak bënftoft, shqiptarët do të thotë garojnë në dy lista, koalicioni do të thotë i ynë, i cili është koalicioni i parë, i cili është bë, do të thotë në fillim të muajit korrik, dhe quhet, ja kemi dhënë titullin koalicioni Bashk 20, dhe koalicioni tjetër lista shqiptare. Është një hap, do të thotë pozitiv, duke ditë se para 8 viteve kemi qenë 4 lista, para 4 viteve në 3 lista, sot kemi janë në 2 lista, dhe mundësia do të thotë që të diqen votat e shumë e vogël, do të thotë votave të Partive Nacionale Shqiptare. Shqiptarë do të thotë mendojmë që në këtë garë do të dalin me 2 deputet, dhe normal një më shumë se kemi pas dhere me tani. Situata në Malin e Zi është pak në ndoshta mund të them në disa vende, jo në gjithë vendet, e atërëvër është në mas pas aprovimit të ligjit për bashkësitë fetare, duke ditë se që nga muaj janar shkurt kemi qenë të dëshmitarë, ndëgjojmë disa, do të thotë, parola, cilat i kemi ndëgjuar që në vitet 90 nga partitë pro-serbe, edhe ajo frym është ende gjallë, po për fatin tonë këtu në Malzi janë pakicë dhe do të vazhdojnë të jenë pakicë edhe në këto zgjedhjet cilat janë me 30 gusht të dielën pra. Cila është pritja juaj për koalicionin që e drejtoni? Po mendojmë që ajo çka mund të xjerrim do të thotë të dy koalicionet është që do të xjerrin nga një deputet, do të thotë të dy, duke thash është një hap më përpara duke ditë se para 4 viteve kemi pas hupin e një deputet, do të thotë kemi pas vetëm një deputet të Partive Nacionale Shqiptare. Mendoj që është një hap më përpara dhe fushatën tonë ne që kemi bërë do të thotë në të gjitha tremat kujtojnë shqiptarët, do të thotë që nga Ulqini deri në Alpet Shqiptare dhe gjithkohë kemi marrë për krahje, do të thotë jemi relativisht të kënaqur si çka shkuar, ajo çka është do të thotë në programin tonë zgjedhore dy pikat që i kemi më kryesore edhe pikat tjera, është do të thotë përfaqësimi i shqiptarëve në institucionet shtetërore, do të thotë lokale ku janë në bazë të numrit të popullsisë dhe zhvillimi ekonomik i zonave kujtojnë shqiptarët, i cili vazhdon të jetë me një ritëm të ulët dhe të zhvillimit, duhet të përshpejtohet dhe të tri tanë të jetojnë këtu, mos marrin rrugën e mërgimit në vendet e përëndimore dhe të Gjermani, Zvicër ose Amerikë. Por mund të jetojnë këtu shumë mirë dhe me kushte shumë të mira. Zotë Gjeka, po thoni që është bërë një hap për para dhe thashtë janë vetëm dy lista. A nuk keni arritur që ta bëni edhe një hap më tej që të shkoni me vetëm një listë zgjedhore si shqiptar? Ka pas për pjekje do të thotë që nga muajin vetor deri do të thotë para dorëzimit të listave për të bërë do të thotë shqiptarët në një listë, por do të thotë kemi ardhur këtu ku jemi në dy, është thashë një hap për para. Ka një herë mund të them që ka pas edhe disa, ose mund të shofim disa deklarata, po dhe të zyrtarve nga Shqipëria dhe Kosova, të cilët nga një herë kanë qenë të një anshëm dhe kanë quar, mund të them, në një aventur të rëzikshme të përçajnë shqiptarët në Malzi. Unëroj dhe shpresoj që kjo nuk ka ndodhë, për fatin ton të mirë, për disa ambicje të disa zyrtarve të lartë, dhe të thotë personale, të cilët me qëllimet të caktura kanë ardheri për pak dhe të përqarja të të shqiptarën në Malzi. Ajo që është korekte, ndaj neve është që ne të dy listat të mos hahen nërvedin në fushat, dhe kjo ka ndollë do të që nuk kemi pas konfrontimin në fushat, nuk kemi pas do të të një fushat korekte, gjithmonë se e për këtë listës tonë. Jo dini do të në një moment caktur nuk kam
shtyrë kur asnjëherë veten të kërkoj për krajas nga Tirana, nga Kosova, duke shku nga jo që ti jemi korekt, pa marrë për arsysh lidhet dhe të që këmi pas, ose mund të temë personalisht duke bërë qëtarë nderi, edhe presidentin e Kosovës, edhe kriministin e Shqipëris në vitin 2015, por kemi shku nga jo që gjejmë për krajem këtu të Shqiptarët Malëzi, edhe ne vetë të gjejmë mënyrën e bashkimit. Imponimi të tëtë nga dështë kush, për në qoftë edhe nga Tirana, Prishtina, ose nga diaspora që kanë bërë për pjeket të një anqme, do ishte i rëzikshëm, thashë dhe jerë për fatin tonë të mirë, kemi ardhë të një së të të fushatë korekte dhe mendoj që do të zjedhim dy deputet këtë herën dhe do të jemi të tëtë me një deputet plus. Kanë metë dhe disa ditë të tëtë dhe i të djelen dhe Shqiptarët do t'jenë normal faktor dhe në këtë qeveri, ashtu si kanë qenë në përpara që vitet 90 për gjitha proceset e Malëzi. Malëzi e dini që është në NATO dhe është do të tëtë shumë afer integrimin në Bashkimin Evropian, duke ditë se i ka hapur gjithë kapitull. Dhe kërkesat tona do të shkojnë konform tyre në këtë integrimin evropian. Ndërkohë, zoti Gjeka, në zgjedhjet e kaluara ka pas tensione të mëdha dhe është thënë se është përfshirë edhe shërbimi sekret rus, po ashtu edhe ai serb. Si vjet ose në këtë fushatë si po qëndron puna? Deri tani ka kemi qitë, por shohim që të të sot edhe parlamentohen edhe ditëve të arshme do të të në disa vende, do të të ku pakica sërbe ka në mund më të mathë do të të popullësis, dhe aty do të të shihet që dojnë edhe kanë marrë një rrugë pa kry, por mendoj që i shteti Malëzi si antari NATO-s ka kapacitetin dhe mundësinë që t'i dalë do të thotë në majë këtu do të thotë këtu në punëve, duke ditë se këtu nuk jemi vetëm, do të thotë edhe Kroacia, Shqipëria dhe Malëzi janë tre vendet NATO, dhe kështu që shtirë se do të lejohen ma ndërhyrje të atyre shërbimeve që ju e cekët me përpara, si që ka qenë rastin e vitin 2016. Të qëti shërbimet edhe sigurisë Malëzi kanë marë masat me përpara, dhe të të përgatitore që tjenë në gjenë e këdishmërije për ditën e djelë, që mos me vunë pikpytje dhe të të fare këtë proces gjëllor që është shumë rëndësi. Dhe Gjeka, ju falenderojmë shumë për këtë intervistë që edhe sonte për Klan Kosovën, dhe urojmë që të kaloni mirë në zgjedhje. Dhe por në fushat. Natën e mirë. Kthehemi me informacione nga vendi. Kryeministri kosovar Abdullah Hoti u mundua që të merr me veten në Washington kur të shkojë edhe përfaqësuesit e opozitës. Mirpo vetëvendosja e NPDK e refuzuan ftesën. Në të parën e konsiderojnë ekzekutivin jo legjitim, ndërkas të dytët pra në PDK po shohin ftesën e Hotit si të vënuar. Deklarimet e Aleksandër Vučić po i injoron. Kryeministri Abdullah Hoti po këmbgul se në dialog Kosova po shkon për njohje nga Serbia. Megjithatë, në takimin e sejntës në Bruxelles, delegacionet e të dyja shteteve do të diskutojnë për çështje tjera. Nesër diskutimet që bëhen në Bruxelles, pra janë pjesë e marrëveshjes finale për njohje reciproke që adreson në takimin e mëhershëm çështjen e të pagjetorve dhe nesër do diskutohen çështjet e bashkëpunimit ekonomik. Pas me liderët qeverisës, Hoti po kërkon unitet të gjithë skenës politike për ballë Serbisë. Ndaj shefi i ekzekutivit u kërkoi partive opozitare që të dërgojnë nga një përfaqësues për takimin me palën serbe në shtëpinë e bardhë që është paraparë për datën 4 shtator. Unë do të jemi hapur që të krijojmë një ekip gjithë përfshirëse të gjitha forcave politike pa përjashtim, duke pasur parasysh rëndësinë e kësaj e teme, por duke mos i barë sigurisht kompetenca kushtetuese. Nuk vonoi shumë me ky morri një përgjigje. Lëvizja vendvendosja e refuzoi ftesën e kryeministrit për të qenë pjesë e ekipit, pasi sipas tyre qeveria Hoti është jo legjitime dhe jo kredibile. Thirrjen e Hotit për bashkim po e shohin si të vonuar edhe në partinë tjetër opozitare PDK.
Tani më është shumë vonë që të ketë një koordinim në mes partive dhe të ketë përfaqësues me një takim i cili do të ndodhë javën e ardhshme. Takimin e sejtës do të udhëheqë koordinatori shtetëror për dialog Skënder Hyseni. Në qeverin Hoti rehat nuk pëndihen as partneret e koalicionit AK e Nisma. Për këtë arsye në LDK po shprehen të gatshëm për rikonfigurimin e ekzekutivit për të bërë vend PDK-s. Isa Mustafa i zgjodhi si partner të koalicionit. Por duket se Ramush Aradinaj e Fatmir Limaj nuk po gjejnë rehati në formën e qeverisjes të drejtuar prej Abdulla Hotit. E kreu i LDK-s ndryshimet eventuale në ekzekutiv këtyre dyve mund t'ua ketë thënë në takimin e së hënës, por që i përsëriti edhe një ditë pas. Lidhja demokratike e Kosovës do të kërkoj që qeveria të jetë gatshme të bëjë rikonfigurime dhe ndryshime në çdo kohë, për ata që nuk e kuptojnë randin qeverisës dhe disiplinën qeverisës, të cilët ndjekin agenda personale apo partijake, apo për të cilët vërtetohet se e shpenzojnë pa merit paran publike. I pari i Nismës mirëpret çdo ndryshim që çon në zgjerim të ekzekutivit aktual. Unë gjithmonë jam për një qeveri që gjerë stabile të fuqishme, e cila merë përgjësi për trajtime e këtyre temave që janë ndryshme për vend. Në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës nuk ka një qëndrim sa i përket këtij deklarimi. Përmes telefonit, sekretari i përgjithshëm Besnik Tahiri, që është edhe zëvendës kryeministër, tha se nuk dëshiron të komentojnë ndërsa pak çaste më vonë i publikoi disa fotografi nga momente pune me shefin e ekzekutivit. E në partinë më të madhe opozitare, Lëvizjen Vetëvendosje, konsiderojnë se kjo është një shenjë për hyrjen e Partisë Demokratike të Kosovës në qeveri. Dallimin mes të qeverisës aktuale dhe të qeverisës ku formalisht do të jetë PDK brenda kësaj qeverisë me ministra apo jo është shumë i vogël. Nuk ka, praktikisht PDK është në qeverisë. Por këto pretendime i mohojnë në subjektin e drejtuar nga Kadri Veseli. Konsistenca jonë edhe bashkëpunimi jonë është gjithmonë i kujzum në ato se a është një interes qytetarë vota jonë ajo. Por nuk ka të bëjmë kja fare me afërsin tonë me ndonjë parti që e në pushtetore jo. Avni Bityqi, si zëdhënës i PDK-s, pohon se për momentin partia është të fokusuar në teren ku i ka strukturat. Por se ky subjekt politik si pas ti është i gatshëm për zgjedhje kurdo që ato mbahen. Ndërko qeveria Hoti ka miratuar sot master planin për fillimin e vitit të ri shkollor me 1 shtator. Por për zbatimin e këti plani, Ministri i Arsimit Ram Likaj i kërkoj edhe 10 milion euro bugjet shtis. Veç edhe 5 dit kanë betur deri në fillimin e vitit të ri shkollor. Andaj për të ndarë bugjetin e për të përcaktuar mënyrën se si do të realizohet mësimi në kohë pandemie, të mërkurën u mblodh ekzekutivi. I pari arsimit, Ram Likaj u kërkoj qeveritarëve miratimin e masterplanit edhe afër 10 milion euro që viti i ri shkollor të nisë të hënën. Kolegët ju përgjigjen ati në kërkesa. Një pjesë këtyre mjetëve pikërisht është paraqitur për masat mbrojtëse, një pjesë për mësimdhënësit cilët janë në gjendje shëndetësore më të vështirë, një pjesë e tyre edhe për pedagog e psikolog. Por para se të dalë para medjave bashkë me kryeministrin Hoti, Likaj u bëri me dije qeveritarëve se këto plane janë vetëm për 14 ditë. Mundem vë plane më shumë se sa për 2 javë, sipas rekomandimit të KSHP-s, dhe duhet gjithmonë task force-a me raportu në mënyrë ditore, por në baza javore se 2 javore me marrë dhe vendime se në cilën skenar se cilë institucion mund të vazhdu procesin mësimor. Këtu, zëvendës Ministri Financave Agim Krasniqi tha se për shkak të ligjit nuk do të ketë shtim të personelit arsimor. Pjesë propozim vendimit është edhe pjesa aneksit që direkt fondet që nevojitën për me kryo aktivitetin komunat shkojnë direkt e bugjeti komunal. Ministria normalisht i mbikëqyrë. Krasniqi shtoi mëtej se për vitin shkollor 2020 janë darë 4 milion euro, ndërsa 5 milion të tjera për vitin 2021, fonde këto të planit për rimëkëmbje ekonomike. E prirësi qeverisë Abdulla Hoti pas miratimit të master planit edhe të bugjetit u bëri thirrje prindërve, mësimdhënësve e komunave, për kujdes që shkollat të mos kthehe në vende ku mund të përhapët virusi. Por si e vlerësojnë masterplanin e qeverisë komunat në Kosovë? Për këtë do të flasim tani me drejtoreshën e arsimit në komunën e Prizrenit, Xhemile Thaçin Vezgishin. Përshëndetje, ndëruar drejtoreshë. Përshëndetje.
A mund të filloj mësimi në komunën e Prizrenit si pas masterplanit që është miratuar sot nga qeveria e Kosovës? Ne si drejtori komunale arsimit në Prizren në nivel komune kemi bërë të gjitha përgatitjet dhe jemi në fazën përfundimtare të përgatitjeve për fillimin e vitit shkollor 2020-2021. Sa i përket tonës teknike, janë bërë të gjitha përgatitjet, sa i përket dezinfektimit pajisjes me mjete dezinfektuese, vendosjen e shenzimeve për ruajtjen e distancës. Gjithashtu, kemi bërë edhe përgatitjet tjera sa i përket mësimit duke ju përmbajtur master planit dhe ne jemi përcaktuar që të vazhdojmë apo të aplikojmë skenarin B që nënkupton prezencë në shkollë dhe mësim online apo në distancë, apo mësimi kombinuar. Të hënën me një shtator, me cilin plan në Prizren do të filloj viti i ri shkollor? Viti i ri shkollor në Prizren do të filloj me planin B që nënkupton skenarin B. Është planifikuar si pas master planit që të fillohet klasa e parë, e dytë dhe e tretë, klasa e gjashtë dhe e dhjetë. Ndërkohë më pas, pra një javë pas? Klasa fillojnë në shkolla. E klasa tjera do të vijojnë mësimin ose do të fillojnë mësimin në mënyrën online apo në mënyrë elektronike? Klasa tjera, do më thonë është para parë në tri faza, klasa tjera, klasa e tre, në fakt, me 7 shtator fillojnë klasa e 4 edhe klasa e 5, ndërsa me 10 shtator vazhdojnë klasa e 7, 8, 9, 11 dhe 12. Ndërko, e ndëruar, Vezgishi, prej të hanët dhe më prej të parit për një shtatorit, klasa 4 e 5, dhe klasë tjera që nuk e fillojnë mësimin në klasa. A do të kenë mësim online, apo do të presin tek ditën kur fillojnë mësimin në klasa në shkollë? Se ka një konfuzion, njerës nuk po dinë pranzantës se si duhet vepruar? Klasa 4 dhe 5 nuk do të fillojnë mësimin me një shtator. Do të vazhdojnë me 7, dhe pastaj në ditët kur nuk do t'jen të kyçur në mësim, parë që 2 ditë t'jen në shkollë dhe 3 ditë t'jen në shtëpi, atëre në do të vazhdojmë me mbajtjen e mësimit online, apo mësimit në distancë, mirë po në nivel komune kemi marrë vendim që të kemi mësim të unifikuar dhe të mos kemi dallime apo laramani në viset rurale dhe në viset urbane, shkaku që ka pasur kërkesa që në viset rurale me që numri nëzve nuk është aqë lartë të mund të zhvillohet procesi mësimor në shkolla, duke e ndjekur planin A. Mirë po, për të mos krijuar laramani të tillë, atëherë ne do të vazhdojmë me të gjitha nivellet e procesit mësimor, një, dy, tre, me planin B që nën kupton prezencë në shkollë dhe mësimin në distancë. Ndërkohë, a ka ndonjë shkollë që nuk do të filloj fare mësimin për shkak të kushteve tjera? Në përgjithësi, kushtet janë adekuate dhe të përshtatshme për të filluar procesin mësimor. Edhe si thash, janë bërë gjitha përgatitjet. E në klasat që kanë më shumë se 30 nxënës ose mbi 20 nxënës në fakt dhe nuk mund të zhvillohet mësimi si pas rregullave që ka paraqitur IKSHKP-ja, pa që nuk mund të ketë numër të madh të nxënësve brenda klasës, si do të veprohet? Do të ndahen në dy klasë, apo do të brenda një paralele një ndrimi, apo në dy ndrime? Si sqarohet kjo? Do të ndahen në dy grupe dhe do të ndahen në dy ndrime. Për shembull, nëse një grup ka qenë prej orës, për shembull, 9 deri në 11, atëherë grupi tjetër vazhdon prej orës 12 deri në 14. Kështu që mos të përballen dhe mos të takohen grupet e nxënësve derisa dalin dhe hyjnë prej shkollës, në mënyrë që
ti shmangemi situatave të tila gjithmonë duke ju përmbajtur masave parandaluse anti-Covid. Thatë se keni bërë përgatitjet e duhura, por sa ju ka dalë në ndihmë me Ministria e Arsimit dhe Qeveria Kosovës në këtë hap, në këtë nismë, pra për të rikthyer nxënësin në banka shkollore dhe për të rifiluar mësimi? Derim tash kemi pas premtime dhe presim që premtime të përmbushen nga qeveria dhe nga ministria, por ne kësaj radhe për këtë fillim vit jemi bazuar në forcat tona. A ju duhet mësimdhënës shtesë, me qenë se ministri Likaj ka kërkuar mësimdhënës shtesë dhe 10 milion euro? Dhe para një kësështë? Po, në takimin e fundit që keme pasur gjithë drejtorët komunal me ministrin dhe përfaqësues të qeverisë, na është premtuar se do të sigurohen 1000 mësimdhënës në rast se ndodhë që ndonjë prej mësimdhënësve që janë të kyçur në procesin mësimor, ndodhë të preket nga virusi dhe atëherë të zavendësohen automatikisht në një farë mënyrë, me automatizëm. Ndërkohë, kenen... Kështu që na është premtuar të shohim. Ndërkohë, kështu, a keni ndonjë listë të mësimdhënësve të cilët potencialisht e vuan nga ndonjë smundje kronike ose smundje tjetër dhe janë më të ekspozueshëm ka shi virusit? Në një që t'i shmangit në fillim dhe të më të leni fara që të dalë në punë? Në nivel komune, deri më tani nuk ka ekzistua një listë tillë dhe nuk kemi në dispozicion një listë tillë. E ndëruar, i falenderojmë shumë për këtë intervistë dhe drejt për drejt nga prizdrenja për edicionin special. Faleminderit edhe juve. Jurojmë punë të mbarë, natën e mirë. Me gjitha të, pavarësisht përgatitjeve që po i bëjnë drejturit në për komuna, në zbash kanë dyshime se e procesi mësimor mund të filloj me regull me një shtator. Si pas tyre, duhet të shtyhet e rifilimi ose filimi i vitit të ri shkollor. Për këtë, kolegja jonë, më shumë detaje, sjell duke intervistuar zyrtarin e zbashkut Ymer Ymeri. Në vazhdem, ndjekim materialin e kolegës tonë Arbej Shuka. Një pranë shkollës fillore Dardania në Prishtinë, është shkollë kjo dhe shkollat e tjera në vend do t'i hapin dyer që nga 1 shtatori, ku nxënësit e parashkollorëve, klasat e para, të dyta, të treta, të gjashta dhe të dhjeta do të kthehen në banka shkollore. Derisa do zhvillohen edhe dy fazat e tjera ku ditëve të tjera në vijim do të rikthehen edhe nxënësit e klasat e tjera. Mirpo, sindikata e arsimit ka deklaruar që ditës së sotme që të paktën kanë qenë më arsyeshme që procesi mësimor të shtyhet për dy javë të tjera, ashtu siç kanë vepruar edhe shtetet Shqinje. Ne për të diskutuar për këtë pjesë, pse është dashur të shtyhet procesi dhe cilat mund të jenë pengesat e realizimit të këtij viti shkollor, un kam pranë vetos përfaqësuesin e sindikatës së arsimit, zotin Ymer Ymeri. Zotin Ymeri, faleminderit për kohën tuaj fillimisht. Zotin Ymeri, thash, ju keni deklaruar një paknasi kushtimisht teme që mirë do të ishte që të shtyhej procesi mësimor. Pse? Cilat janë mangësitë? Ne edhe sot kemi zhvilluar një takim në orët e pasdites me të gjithë kryetarët e sindikatave komunale dhe me anëtarët e Këshillit Drejtues dhe kemi marrë dhënat për secilën komunë se deri ku kanë shkuar përgatitjet për fillimin e vitit shkollor edhe konstatimi jonë edhe më hershëm se nuk jemi gati me filluar me një shtator me vitin shkollor tu bazuar në faktin që edhe sot gjatë ditës nuk ka pas një vendim preciz se kur do të fillojnë, si do të fillojnë, qysh do të jenë klasë, çka do të bëhet me ata arsimtarë të cilët janë të prekur me Covid ose me ndonjë smundje tjetër apo s'mund të marrin pjesë në procesin arsimor, skena grumbullim dhomave sot nxënës janë të prekur me Covid për rastin shkollë. Kjo ka qenë një arsye që kemi menduar që më mirë është shkuhet me një javë ose një 10 ditë dhe të fillojnë as që nga sot punojnë në mënyrë sistematike për përgatitjen e klasëve, përgatitjen e personelit arsimor, por edhe me përgatitjen e grupeve të nxënësve, edhe të fillojnë në mësim ashtu si duhet. Që kjo ka qenë tri opsione që i ka miratuar sot qeveria Kosovës, a ju dukën të arsyeshme, të realizueshme në kohë pandemie, zotrimere? Opcionet
jo do shta të arsyshme, po në praktik pak kanë me qenë ma të vështira për realizim, po thëmë për shkak se nëse borëm vetëm klasë të para që shkullën dhe dranija, pra cilës jemi jënë bi 20 në zonë sa në klasë, dhe nëse i përmbohëm asoj 1 metr e gjysë distonë sa spoku, atër delë që me një klasë 6 me 7, të e posë parasyshe dhe largesën e mësim dhonë si të tabela akret, i delë që dikun 6-17 në zonë sa mundën me mbarë pjesë në klasë, që edhe që të thët mund një klasë duhet mundat 3 grupe. Në 3 grupe nuk kena arsimtarë. Këta ministria dhe qeveria po thët që kemi pregatit një numër të arsimtarëve, për deri sot asë në konë dhe një konkurs për atë arsimtarë, asë në konë dhe një listë arsimtarëve, rezervë, asë kur që po thëmë, jena të filluë një diska që po mendojna ma shumë për shëndetin edhe të nëzonës edhe të arsimtarëve, mos jena të ugutë shpet. Jena gjithë sëse me fillu viti shkollore në shkolla, me të gjitha kërë, por dhe të qkojna në njërë graduale, por shkak se shkollat me ndoj që nuk janë përgatit. Me një numër shumë i vogli shkollave në Kosovë është dezinfektue, mund të thëmë lirë si 80% shkollave ande nuk janë dezinfektue, nuk janë pajis shkollat me dezinfektus. Nëse marëm parasysh se kanë obligin komunat me pajis me dezinfektus, asë nuk është shpallë do një tender ose ndo një konkurs për pajisje. Nëse këta mendojnë me filluë me dezinfektus, të i sigurua prindit kjo, na ju kemi thonë edhe Ministrisë të Arsimit, por edhe qeverisë që kena me monitorua mënyrë shumë të reptë, apo zbatuan rekomandimet e Institutit Kombëtar Shëndetësisë, në qofë se ato nuk respektuan dhe rrezikohet shëndeti i mësimdhënësve dhe arsimtarëve, na do të kërkojmë më ndër procesin mësimor, për çka nuk ke shumë dashur me shku. Por ata kemi kërkuar dje edhe në Ministrinë e Arsimit, edhe në Kryeministri, që mos të gutmi, presim një javë, të bojmë pregatitet aqë sa të mundëm, sa ma mirë të mundëm, edhe të fillojmë. Zotë Lemeri, edhe një pytje, kërkoj fajmë, ju e thatë, mi po me interesën për testimin e stafit, a është dashur arsimtarët para së filloj viti shkollor të bënë testime serologjike, për të kuptuar a kanë qenë të prekur, dhe si do të menagjojnë ata mësuës që janë të ciklit të olt e që janë moshë të shtyrë, dhe sa na e dim që ata janë më të rezikuarit ndaj koronavirusit. Që si do veprohet me ta? Arsimtarët që janë të prekur, e para, qëfar do bëhet me arsimtarët, a është dashtë të testohen stafi, punojnësit? Na kena kërkue nga ministria me testu të gjithë mësimdhënësit, para se me fillu e procesi mësimor, por ata kanë thonë një diçka e tyre ndoshta është e pamundshme. Tu e poshë parasysh se Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik mund të testojnë vetëm 500 vetë, mrena 24 orëve dhe kështu, në këmë i këmë ngullë. Ata arsimtarë që kanë simptome mund të testohen, po kemi një numër momentalisht, sonë dhe kërë përfolim, spokun ja 10 nivel Kosovë, si kemi arsimtarë që na kena informata që ata jëtë preku me këmëvim dhe qëndrojnë në vetë izolim. Kemi kërkuë dhe aje do të zbatuat ata, deri sa jenë smut dhe ta marrin rogën, mirë po nuk jenë caktue zavendësuesit e tyne, për që të përthëm nuk jenë atë pregaditëm. Ashtë ma te për kur është testi kombëtar me datën 29, që do të thëtë është të shtunen, edhe një pjesë e shkollave, edhe pse jenë shkollat besme ata, edhe një personel arsibor jenë të angazhum në atë testin ato, për që të përthëm është një ngatërim i orarit shumë i madhë, edhe pse fillojnë klasa 1, 2, 3, 6, edhe 10, me gjithat përthëm, ndoshta kishte qenë opcioni më i mirë për një javë ose 10 ditë më shumë. Zotëri, falenderoj për gjitha këto detaje. Ndërkohë, Ministria e Arsimit ka njoftuar se për shkak të pandemisë COVID-19, testi i maturës do të mbahet në masat e shtuara të kujdesit për ruajtjen e shëndetit të gjithë pjesëmarrësve në këtë proces. Ky dikastër qeveritar ka njoftuar se ditën e testimit, pra të shtunën me 29 gusht, ndalohet hyra në qendra të testimit të gjithë atyre që janë pjesë e këtij procesi. E në konkursin për pranimin e nxënësve të ri në shkollën e mjekësisë Gjeladin Deda në Mitrovicë, një kandidate arriti të bëjë 103.3 pikë më shumë se sa është maksimumi i parapara në listë. Komisioni po arsyetohet me gabim teknik në vlerësim, mirë po kandidatja po del të jetë vajzë dhe drejtori të shkollës. I morën fiks nga 100 pik, por nuk arritën të dalin të parët. Këtyre tre konkurenteve për pranim në shkollën e mjekësisë Gjeladin Deda në Mitrovicë, vendin në Azuri vajza e drejtorit Gani Rama.
Në listën e kandidatëve të pranuar për teknik të farmacisë, Kujtesa Rama, që është vajza drejtori të kësaj shkolle, prime 103.33 pik, që i bie që ka 3 pik më shumë se maksimalja prej 100 pikësh, që duhet të jetë një nxënës për regjistrim. Si pas regulorës e Ministrisë së Arsimit, nxënësit mund të fitojnë 3 pik shtesë nëse posedojnë certifikatë ndonjë gare ku kanë zënë vendin e parë, e të cilën nuk e kishte Kujtesa. Kjo e fundit kaloi mbi maksimalin e pikëve edhe në lëndën e kimisë, ku në vend të 5 mori 6.67. Por, krejt kjo po del se ishte një gabim teknik nga komisioni i zgjedhur për këtë punë. Kur i fusim të gjitha të dhënat në database dhe tot, në database, kompjuteri automatikisht i nxjerr pikë maksimale e tutjes të poshtë. Kurse aksidentalisht janë përshkruar vajzës së drejtorit. Këtë e pohon edhe drejtori Gani Rama, derisa thot se këtë e mori vesh vetëm pasi lista u vendos para derës së shkollës. Asikun po, derisa është përpilu, pasi që është përpilu lista, e kum po që vajza im është e para rangume. Dhe mendit, veçan, nuk i kum kushtue. Une, vajza është e vërtet që ka qenë, është zonë me gjitha pesje. Ani se është vajza e drejtorit, ky thot se ajo u trajtua njëjt si nxënësit e tjerë, ndërsa ofron si dëshmi edhe një fotografi ku vajza shihet në oborrin e shkollës. Fëmia jam ka pritur në renditje me të gjithë moshatarët e vet, dhe të sheh edhe ajo që duhet edhe ajo pritet në radhë. Në këtë shkollë aplikuan 406 nxënës, ndërsa do të pranohen 246 në 10 paralele. Flasim tani për ministrin e shëndetësisë Armen Zemaj, i cili i vizitoi sot disa komuna. Ai premtoi mbështetje për luftimin e COVID-19. Rreth vetes ka stafi në Institutit të Mjekësisë së Punës në Gjakov. Me ta në vizitën që ju bëri të mërkurën, ministri i shëndetësisë Armen Zemaj po diskuton për angazhimin dhe telashet që i kanë këtu. Ne hapë madh që kemi e servisimin e aparaturave, e kemi të Por Zemaj premtoi zgjidhje, madje të shpejtë. Listën e aparaturave ne kishim shumë deri nesër pasdite me përgatitje për Ministrinë e Shëndetësisë, po ato që ka ekip prioritet. Pas zotimeve që dha, ai vizitoi hapësirat e institutit. Madje shfrytëzoi rastin të bëjë edhe një kontroll të syve. E rezultati i doli mirë. Dalesa radhës së Zemajt ishte Rahoveci. Me kreu në kësaj komune, Smail Latifi, ky vizitoi qendrën e mjekësisë familjare këtu. U njoftua edhe për punimet që po zhvillohen në objektin e ri. A keni ndonjë plan dinamik kur përfundon apo? Vetëm për presim transferin e rëndëgjenit dhe pastrimit. Pos Rahovecit e Gjakovës, kreu i dikasterit që menaxhon me pandemin, mbështetje premtoi edhe për Malishevën. Respektimi masave nga qytetarët, ai tha se do të çonte drejt një hapje të re. Do të na hapin perspektivën e hapjes së kontrolluar që të hymë në fazën e vjeshtës dhe të vitit të ri shkollor më të sigurt dhe më të gatshëm që të përballemi me pandeminë COVID-19. Pos menaxhimit me pandeminë, Zemaj tha se Malishevës i ka ofruar mbështetje edhe në avancimin e shërbimeve shëndetësore. Është publikuar në gazetën zyrtare dhe ka hyrë në fuqi ligji për pandemin i cili është votuar nga deputetet e kuvendit të Kosovës. Por cilat janë gjobat për shkelësit e këti ligji? Këtë e mësojmë nga kronika transmituar para 10 dite në Klan, Kosovë. 77 deputet i adha naminin. Me votat e tyre, projekt ligji për parandalimin dhe luftimin e pandemisë COVID-19, i iniciuar nga kryeparlamentari Vjosa Osmani, kaloi në lexim të dytë në kuvendin e Kosovës të premten. Me anë të këtij ligji që përmban 29 nene, bëhet e ditur se si do të menaxhohet dhe luftohet gjendja pandemike në vend. Përgjithsinë për menaxhimin e situatës e bartë Qeveria e Republikës, konkretisht Ministria e Shëndetësisë. Parandalimi, menaxhimi dhe kontrollimi i infeksionit COVID-19 në territorin e Republikës së Kosovës është i detyrueshëm pas një lloj diskriminimi. Ofrohet falas për qytetarët në të gjitha institucionet publike shëndetësore. E nga qytetarët është obligues respektimi i masave të rekomanduara për mbrojtjen nga virusi korona. Mos respektimi i masave mbrojtëse përbën shkelje ligjore që ndëshkohet me këtë ligj dhe dispozitat ligjore. Për ata që thyejnë rregullat e masave anti-COVID-19, pasojnë ndërshkimet me xhoba që variojnë nga 35 euro për persona fizik deri në 2000 euro për ata juridik. Këtu përfshihen shkeljet e orarit të kufizimeve në lëvizje, mos respektimi i masave mbrojtëse e tubimet e ndaluara në grupe.
është paraparë me ligje dhe kompenzimi për 50% në pagë për të gjithë punëtorët e institucioneve shtetërore që janë në vijën e partë frontit në luftën kundër virusit korona. Kompenzimi shtesë në vlerë prej jo më pak se 50% e pagës bazë bëhet për të gjithë punonjësit shëndetësorë dhe stafit mbështetës të tyre, në veçanti për ata që janë në vijën e partë të frontit, policinë e Kosovës dhe inspektorët e të gjitha inspektorateve, të cilët janë të angazhuar në betejën e COVID-19. Ligji për parandalimin dhe luftimin e pandemisë parashet që pas aprovimit zyrtar të vaksinës kundër COVID-19, qeveria obligohet që të mbuloj vaksinimin e detyrueshëm të qytetarëve. Ky ligj do të hynë fuqi në momentin e publikimit në gazetë zyrtare, ndërsa presidenti i Republikës Hashim Thaçi brenda afateve kushtetuese mund ta kthejë atë sërish në parlament nëse mund të kërkojë ndonjë plotësim eventual. Ndërkohë, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar për vdekjen e 4 personave të infektuar me COVID-19 në 24 orë të fundit, duke quar numrin e përgjithshëm të viktimave në 492 persona. Ndërsa, ky institut ka konfirmuar infektimin e 157 pacientëve me virusin korona. Sipas IKSHKP-s, rastet veç janë kryesisht nga komunat e mëdha. Në Prishtinë, sipas IKSHKP-s, janë infektuar 52 persona, në Gjilanën 15, Gjakovjan 12, në Prizren janë 12 raste, po ashtu derisa në Vushtri janë 19 raste. 7 raste janë në Ferizaj, 6 në Malishev, ndërkohë në komunën e Fushkosovës janë 5 raste, po aqë janë edhe në Podujev. Kamenica ka 4 të infektuar, po aqë sa ka edhe Mitrovica. Ndërka që komunën Drenasit i ka 3 të infektuar, në Dragash janë 2, Lipja janë 2, Obilic 2, në Pej 2 raste, Rahovec 2 raste, Shtime 2, Suharek 2, Viti 2 raste, dhe me nga një rast të infektuarve janë komunat Deçan, Graçanic, Kaçanik, Skënderaj dhe Zubin Potok. Si pas IKSHKP-s, gjatë 24 orët e fundit janë shëruar gjithsej 154 persona. Pas këti informacioni dhe të shkëputemi pak për marketing për të rikëthyër më pas direkt me sportin special dhe Maki Bajramin. Qëndrani me ne.